Ulliri është një pemë mira vjeçare me origjinë që nga lashtësia e përhapur gjerësisht në mezdhe. Krahas përdorimeve në kuzhinë, kjo bimë mbart shumë vlera e simbole që zemfill që nga qytetërimi i hershëm deri tek lidhjet shpirtërore e artistike. Për këtë të fundit, sot në shtëpinë tonë kemi vizituar një personazh mjaft të veçantë, i cili shfrytëzon të gjitha karakteristikat e këtij druri për ta kthyer atë në vepër arti. Muhamet Trepçi na tregon lidhjen e tij me drurin e Ullirit, që nga punimi i tij për realizimin e artikujve të ndryshëm artizanal deri te ekspozimi i këtij druri si vepër arti. Unë shfrytëzova një eksperiencë temën që kam pas me dronin në përgjithësi. Në vitin 1998, unë fillova krejtërisht me punu me një kërkesë me dronin e Ullirit. Një kërkesë e vogël që erdhi nga Italia. Atëherë unë e shfrytëzova këtë moment. Nuk kisha as veglat, as dronë, as pak. Atëherë kam shfrytëzuar disa krasitje që bajnë këto tatonarët rreth Shkodrës. Edhe me vullnet shumë, ka fillu puna me dronin e Ullirit. Artizanati sa të zhvillu dhe ne kena të ndami në 4 sektor. Pa. Sektori i guzhins. Që ne edhe mund të shikojmë ndërkohë. Sektori i guzhins, sektori i bijuteris, pa. Sektori fetar edhe suvenir. Ajo që unë dua të fokusohem e pak dhe të spostojmë vëmendjen tonë, është pikërisht tek fotografimi i objekteve që realizon në mënyrë të natyrshme druri i Ullirit. Pse them rastësia? Sepse ju këtë lloj zbulimi në fakt e keni gjetur në mënyrë rastësore apo jo? Krejt rastësisht. Duke punuar krejt rastësisht. Unë shfrytëzova një moment që pash një figurë, atëherë shfrytëzova edhe një artikull që ka shkruar Bertoj Eko për këtë punë. Dhe unë meta në pozicionin e dhe spostum vëmendjen të pjesa artit. Këtu është një me mrekullit e natyrës, me emocionit e natyrës, unë e kam përshkru, rastësia është mreti shumë punëve. Para ekspozitës në Romë, në Vitorianë, në Muzeumin e Shtetit, një ekip në Boloj, në ka një mu për me kuru këto, për me gjithë në rastë si me ekspozitë. Dhe këtu janë një kombinim i të dy elementave, elementi rastësisë dhe gjithë. Dhe kjo ka bazën gjithë kjo. Mirë, përsa i përket, po themi, këtyre imazheve, si keni arritur t'i zbuloni? Do më dhe, le t'hymë pak më në brëndësi, si mund të reflektohen imazhe në fletët e drurit? Ekziston këtu të na një legendë, më hanë të shumë Shkodër, unë kam në i qysh në vitit e rinis, mundësi në fotografimit pëmës, kur ka shkreptimat mlojemi, që druni ka celulozë në përmajtjën e vetë. Ne na pëlqen me besu këtë legendë, për arsysë edhe në kanë intrigu këto figura reale, a zogu me tanë elementat e vetë.